Parsis, por edhe për parasaj. Në komunikim të drejt për drejt kemi gazetarin dhe analistin Armand Plaka. Zoti Plaka, përshëndetje, faleminderit për këtë komunikim. Përshëndetje. Përshëndetje. Ishte i pritshëm ky vendim i presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe mbi gjitha, sa ironik është fakti që gjykata që Thaçi e ngriti duke e mbrojtur edhe nga armiq dhe kundërshtarët që nuk ishin dakord për ngritjen e saj kap vetë zotin Thaçi. Në njëra anë, sigurisht është paradoksale të biesh viktimë e atyre që mendohet vendime të cilat ti në mënyrë sovrane ke vendosur ti marrësh, por mos harrojmë se ato kanë qenë vendime shumë të dhimbshme, vendime që me të cilat do të përballeshin dikur le të themi liderët e dieshëm të UÇK-së dhe liderët e sotëm të establishmentit politik në Kosovë, si rrëdhoi kanë qenë parashikuar si sfida madhore. Kjo nga një anë e ngre goxha profilin e liderve kosovar të cilët në atë kohë në mënyrë kontroverse në parlamentin e Kosovës, përveç grupit të vetë vendosjes dhe plot grupime le të themi të tjera të shoqërisë civile, morën atë vendim, sikurse e thash, të dhimbshëm, pasojat e cilit tani do duhet t'i vuajmë tani, por për te faktit se ato përballen individualisht, një hije e madhe dyshimi në qëndron, sigurisht, në institucionet ndërkombëtare dhe posaçërisht ato të drejtësisë ndërkombëtare përfaqësuar në këtë rast nga gjykata speciale, për atë të cilën shumë analist e kanë artikuluar me kohë, pra një drejtësi selektive, e pa drejt, e pa barabart, kur sigurisht kujtojmë këtu se në unison të gjithë deklaratat jo vetëm e atyre që tashmë mbartin këto akuza, por edhe të politikanëve kosovare, të gjithë shoqërisë kosovare dhe të aktorëve të tjerë botëror, pra, po, të cilat shpesh herë potencojnë, pra theksojnë faktin se në krahun tjetër, krahu i agresorit, pra Serbia, nuk po vendoset në bankën e të akuzorëve, çka pra na jep të drejtën të paktën thjesht të hedhim dyshime të mëdha rreth këtij procesi. Nga ana tjetër, nëse ndoshta ju keni pyetje, por desha të soja se për te bindjet... Po, ju falendër. Për te bindjes time për pafajësinë e zotit Thaçi, edhe të liderve të tjerë si Veseli apo ish kryetari i parlamentit, të cilit ju bastis shtëpia dje, që në fakt edhe për atë procedurë ka pasur goxha kundërshtim. Ja ku krasnicit, po. Besoj se të fakt deri tani kanë mbajtur një qendrim të drejtë, dinjitoz, që na jep shpresë, sikur se e besoj dhe vetë që gjitha kjo do dalë thjesht një bluf, por që sigurisht që gjithë kjo procedurë, gjithë kjo që po ndodh, i ka sjellë shqiptarët në një ditë të trisht dhe e dëmton jashtëzakonisht imazhin e Kosovës dhe shqiptarëve në përgjithësi. Se kuptohet, pra nga çështje individuale, tentativa është e qartë, nga qarqe të caktuara për të njollosur UÇK-n, veprën UÇK-s dhe veprimtarin në përgjithësi të UÇK-s. Po. Ndërko, zoti Armand, nisur edhe nga background-i juaj si njohës i mirë i zhvillimeve të rajonit dhe jo vetëm, e ndërsa edhe për faktorin politik të Kosovës, që mendim dani për faktin që është emëruar në institucionin e presidencës Vjosa Osmane? A i ishte një hap i pritshëm, është gjithçka e parashikuar në kushtetutën e Kosovës, si kurse ndodhë, thuajse në gjithë të rastin, gjithë demokracitë parlamentare, kur nëse ka një handicap vendi bosh, pra i lënë nga presidenti, në këtë rast me dorëheqje të shpallur të presidentit të Republikës Kosovës. Po si që parashikon kushtetuta që kryetari i parlamentit automatikisht bëhet president, po? Po, merë prerogativat e funksionit pra të presidentit, por do doja sot të theksojmë, ndoshta edhe të rithekësoja deklaratën e lëvizjes vetëvendosjes, që mu duk në këtë rast shumë e drejtë, ku e nisë deklaratën pra me